Tre vite pas i nisi për inceneratorin e tiranës, prokurori e posashme ka kërkuar arresim në 15 personave të dyshuar si të përshin abuzimet në procesin e këti koncesioni. Spak ka dalë në përfundimin se edhe në këtë incenerator, përfituasit real janë dy bizesmenet, Klaudian Zoto dhe Mirel Mërtiri, që fshenë të ishin përnar real të kompanis private, si pas se timeve Mërtiri e Zoto përfituan vetëm nga falsifikimin faturave tatimore, afro 4 milion euro. Spak thot se Komisioni për dhënin e inceneratorit e favorizohet kompanin e Mërtiri dhe Zotos kur i rridham bonusin 8% pa usjaruar kosto e projektit Gjithashtu nga etimet rezultoj se komisioni e ka vënë dini para prakish kompanin private për të gjithë dokumentacionin që duaj me qëllim që kjo kompani të shpale fituese, s'pa këthot se dokumentet standarte të koncesionit nuk u përpiluan nga komisionin ngritur, por nga punojës privat të Klodian Zotos, që ja dërgonin në e-mail antarve të saktuar nga Ministre e Mjedisit. S'pa dyshon se komisionin ngritur nuk verifikoj kostot fiktive të saktuar nga vetë kompania private në dokumentin e fizibilitetit, si në rasin e saktimit të pagesës 29 euro për tonë, tarif e rritur fiktivisht dhe që si pas prokurorve ka shkaktuar dëmë në bugjetin e shtetit, bi këto e time, s'pa kërkoj në nëntur dhe rarese me burk me styre ishtë drejtor në infrastrukturës në bashkinë e tiranës, Taulan Tusha, Bledar Karoli, i zyrtari Ministrisë Energjis, Namik Samit Gjiu, i shantar Komisioni Prokurimit Inseratorit të Tiranës, Jetmir Lapajn, dërko që ka shpalë në kërkim e Rion Muratajn, antari Komisionit, kjo i fundit dyshojë të mosjet në Shqipëri po ashtu masarisi në munges është saktuar edhe për biznesmenet e incineratorve, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, të përshqirën e timet për incineratorin e tiranës, janë edhe ishë ministri mjedisit Lefter Koka dhe i sekretari për gjithë në miksa e ministria, Alqi Blako. Këj fundit thë spa ka përfituar nga Klodian Zoto 129.000 euro një makineri për fabrikën e babaj të ti, Edmond Blako, dërsa në një episod tjetër i sugjeroj Zotos punësimi fiktiv në kompanin e nëceratorit të tiranës të këshiltarit të ashtëm të ministrit të mjedisit të asaj kohë e Lefter Koka, i cili rezulton të këtë marë pagesa në shumën e afro 75.000 eurove.